الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. ما أمرنا الله تجد مشير شمت مشير بلوتك فلن دريمت مدى سنكير طيام بر الله ونمضرور باشد بكيمة الله وشوشن ببرافيت محمد بفامينة تباسن بشوكتة تزجدر لن بتجد درقور دي برافيت الله ونمضرور. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve nga studia online radio televizion e Drita e Kuranit. Me përshëndetjen e bukur islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira Allahu të qofshin mbi ju. Në surën An'am, në ajetin 155, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakum, fattabi'uhu, wattaquhu, لعلكم ترحمون. Ky libër që kemi shpallur po të thaj për Kur'anin është i bekuar. Prandaj ndiqeni dhe friksojuni kundërshtimit të Kur'anit në mënyrë që të mos shiroheni. I dërguar Allahut, i dashur i zemrave tona, vule të gjithë profetëve dhe i pejgamberëve, Profeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa ali ka thën, i ka thën Salman Farisiu, o Salman, lexoje Kur'anin sepse leximi i tij është shlyerje e mëkateve, mbulesë në xhehenem dhe siguri nga mundimi, nga dënimi. Pra Kur'ani shej është themeli i fesë, është porta hyrëse në Islam. Ai është libri i krijuesit, në të cilin krijuesi ka vendosur ligjet, dispozitat dhe të vërtetat e fesë së tij. Dhe këtë libër Kur'anin u ka zbritur njerëzve, udhërrëfyes, pishtar ndriçues, shërues, për t'i nxjerrë ata nga errësirat në dritë. Allahu na urdhëron që ne t'i përmbahemi Kur'anit, ta lexojmë, ta studiojmë dhe ta zbatojmë atë në jetën tonë të përditshme, sepse ajo është fjala dhe vullneti i plot i Allahut në çdo kohë dhe në çdo vend. Prandaj kush dëshiron që të arrijë tek Allahu, le të ndjek fjalën e tij, Kur'anin e shenjtë. Se pa dyshim, ai që ndjek Kur'anin, ai do të udhëzohet. Dhe kush largohet nga Kur'ani, ai do të humbas rrugën e tij në këtë jetë, po ashtu edhe në jetën tjetër. Për sot, inshallah, do flasim rreth mësimeve që përmban sure Ikhlas, ose si njihet ndryshe sure Kul Huwallahu Ahad, apo sure Tauhidit. Është sureja e 112 e Kuranit të shenjtë dhe ka 4 ajete. Në këtë sure, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lem jelid, wa lem yulad, wa lem yekun lehu kufuwan ahad. Thuaj, Allahu është një, i vetëm, Allahu është absoluti, të cilit i përgjerohet gjithçka në amshin. Ai nuk ka lind, as nuk është i lindur, dhe as kush nuk është i barabart apo i krahasueshëm me atë. Kjo sure Begat flet për një shmërinë Allahut, tauhidin. Në katër ajete që përmban të shkurtra të kësaj sure, është përshkruar në mënyrë më të përsosur, pra një shmëria e Allahut. Pra Allahu është një i vetëm dhe i pashoq. Në një hadith të transmetuar nga Imam Sadiq, paqja qoftë mbi të, përmendet shkaku i zbritjes së kësaj sureje, pra surës Ikhlas.
Në hadith thuhet se një jahudi i kërkoi profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi që t'i përshkruante Allahun. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi qëndroi 3 ditë në heshtje. Dhe nuk i ktheu përgjigje derisa i zbriti kjo sure e Bekat, pra sure e Ikhlas, pra kul huwallahu ahad, thuaj pra ai Allahu pra është një i vetëm. Edhe kjo sure ka mirësitë e saj kur ne e lexojmë. Janë transmetuar shumë hadithe për sa i përket mirësive të leximit të surës Ikhlas. Në një prej haditheve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali thuhet: kush prej jush është i pamundur që të lexojë një të tretën e Kuranit në një natë? Pra, kush mundet prej jush që një të tretën e Kuranit ta lexojë për një natë? Ata i thanë: e kush mund ta bëjë një punë të tillë në një natë, o i dërguar i Allahut? Profeti i përgjigj: lexoni surën Kul Huwallahu Ahad. Pra, nëse dëshironi pra të lexoni 3-4 të Kur'anit, pra lexoni surën Kul Huwallahu Ahad. Pra surën Ikhlas. Nga kjo sure Begat, mësojmë si vijon. Mësimi i parë: profetët, paqja qoftë mbi ta, janë besnik të shpalljes. Dhe këtë të vërtet e dëshmon thënia kul, thuaj. Pra, kur thuhet thuaj, profeti përcjell në mënyrë besnike thënien e Allahut pa asnjë shtesë, pa asnjë mangësi. Është jashtë logjike që një njeri i ngarkuar me misionin e shenjtë të udhëzimit, të edukimit dhe të pastrimit shpirtëror të jetë tralltar, mëkatar apo i shturur. Pra, me kuptimin e fjalës, të urdhëroj të tjerët për mirë dhe vetëm mos i veproj, të ndaloj të tjerët nga e keqja dhe vetë t'i veproj ato të këqija. Prandaj, profetët janë të pastër, janë të pamëkat, janë të zgjedhurit e Allahut, janë besnikët e Allahut. Prandaj që Allahu i madhruar në një ajet të Kuranit thotë që ju keni shembull të mirë tek të dërguarit. Po ashtu ka ajet që është pa shembulli më i mirë pra është profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi në surën Ahzab. Mësimi i dytë që mësojmë nga kjo sure e Begat, sepse shumë njerëz e kanë mësuar këtë sure përmendës, e dinë, e lexojnë. Po çfarë mësimesh pra përmban? Pra mësimi i parë ishte që profetët e Allahut janë besnik. Mësimi i dytë që mësojmë është se Allahu është një i vetëm i pashoq. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Të gjithë ne muslimanët besojmë fort se Allahu pra është një i vetëm dhe i pashoq. Në surën Anbiya, në ajetin 22, thuhet: lau kane fihima alihatan illa Allah la fasadata, fa subhana Allahi rabbil arshi amma yasifun. Sikur në qiej e në tokë të kishte zotët të tjerë përveç Allahut, si qiejt, ashtu edhe toka, do të shkatarroheshin. Qoftë i lavdruar Allahu, Zoti i fronit dhe i lartësuar mbi gjithçka që i përshkruajnë atij. Pra kjo ajet dëshmon përsëri se Allahu është një i vetëm i pashoj. Po të ishin, po të kishte zota të tjerë, nuk do të gjenim
Praktar revolusi në sistemin e gjithësisë, të lëvizjet preciza të diellit, të hënës, të natës, të ditës, të gjitha. Po të kishtë më shumë se një zotë gjithë cili do të punon të si pas hesabit të ti dhe nuk do të gjende kjo regullësi pra në gjithësi dhe më. Gjdo gjë në këtë eksistencë dëshmon se nuk ka zotë tjetër përveç Allahut. Në jeti 53 të surës Fusilet thuhet ne do të të regojmë atyre shenja tona në hapsirët toksore e qjellore si dhe në vetë vete, në vetat e tyre, derisa të bëhet plotësisht e qartë se ai është e vërteta. Pra, ai mësimi i dytë pra, nga kjo sure është që Allahu është një i vetëm dhe i pashojtë, nuk ka zot tjetër përveç ti, përveç Allahu të fuqi plotë. Mësimi i tretë, që mësëm nga kjo sure Begat është se Allahu i plot fuqishëm është gjithmonë me ne. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ai është me ju kudo që të jeni. Kështu thot pra ajeti 4 i surës Hadid. Edhe pse ne nuk e shohim me sy, por besojmë në ekzistencën e tij. Besojmë se gjithë ky krijim e ka një krijues. Në surën An'am në ajetin 103 thuhet La të drikuhu l'absar, wa hua ju driku l'absar, wa hua l'latifu l'khabir. Shikimet njërzore nuk mund të arrin atë për Allahun, ndërko që aji i arrin shikimet e të gjithve, aji është bëmirës i pakufi dhe di çdo gjë, është i mirë informuar për gjithë shka. Pra edhe pse nuk e shohim me sy, ne besojmë në ekzistencën e krijuesit. Duke parë argumentat e qarta në qiej, në tokë, në vetat tona, që dëshmojmë ekzistencën pranim e Allahut të fuqiplot. Mësimi 4. Allahu është një në çdo gjë. Në qenje, në atribute, në dije, në jetë, në fuqi, pa nuk ka tjetër. Është vetë qenje Allahut e ditur, e plot fuqishme, e urt. Pa nuk është se Allahu është diçka dhe dija ti diçka tjetër, jo. Është vetë pra qenja e shenjtë absolute Allahut, ajo që është pra dija, është jeta, është fuqia. Mësimi 5 që mësojmë nga kjo sure është që ti drejtohemi Allahut për gjithçka dhe ti mbështetemi atij për çdo gjë. Të gjitha krijesat ja kanë nevojën krijuesit, Allahut të madhëruar. Vetëm Allahu e meriton që t'i drejtohemi dhe të mbështetemi. O të vakkel ala l'haj i ledhi la e mut. Pra mbështetu, tek i gjalli i cili kur nuk vdes, është i përjetëshme. Dhe ne, gjithë dit, 5 herë në dit, në më namazet tonë, themi i jake në abudu, o i jake në steim. Vetëm ty, të adhurojmë dhe vetëm për teje ndim kërkojmë. Pra ndaj pra, kjo sure e Begat, në amësëm pra që ne ti drejtohemi Allahut dhe ti mështetemi ati për gjithë shka dhe për shdo gjohë që dëshirem. Mësimi 6, Allahu është i pasuri i vërtet absolut dhe gjithë shka përveç ti është nevojtare. Në surën Fatir, në ajetin 15, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, Ja eyyuhen nas, entumul fukara ila Allah.
والله هو الغني الحميد. Oh, njerëz, pra i drejtohet të gjithë njerëzve. O njerëz, ju jeni të varfër e nevojtar të Allahu, kurse Allahu s'ka nevoj për asgjë dhe është i denjë për çdo lavdë. Pra sa do të kesh pasuri o njeri, për sëri ti je i varfër tek Allahu i madhruar. Allahu është pra i pasuri, i vërtet dhe absolut. Pasuria jonë është pasuri relative dhe do të vi koha që ikën gjithë shka. Sa e sa të pasur, sa hape mbilësyt, jam bërë të varfër, e sa e sa të varfër, sa hape mbilësyt, jam pasuruar. Gjithë shka është në dorën Allahut. A i ka qelësat e furnizimit, vetë se Allahu fuqi plot. Mësimi i 7, pyetjeve, u duhet dhën përgjigje, po ashtu duhet shfaqur besimi i drejt të këtë tjerët. Si që bërë pra dhe profetë, kur e pyetën, për i përshkruar pra Allahu, u këthe u përgjigjen pasë. Po ashtu të shfaqet besimi i drejt të këtë tjerët. Me qëllim që të jemi sa më afër me njerëzit. Besim pa hipokrizi, pa shtirje, pa syfaqësi. Mësimi i 8. Përderisa Allahu është ai që i drejtohen dhe i mbështeten krijesat, dhe përderisa ai është i vetmjaftueshëm, kjo tregon se Allahu nuk ka nevojë as për fëmijë, e asë për prinder dhe nuk është i lindur nga askush, lem jelit o lem jullet. Pra nuk ka lind dhe nuk është i lindur askush. Na jeti pra 111 të surës Isra, Allahu i madhruar thot, thuaj, gjdo lavd e falendrim i përket Allahut, i cili nuk ka fëmi, nuk ka ortak në pushtet dhe nuk është i pafuqishëm që të ketë nevoj për ndihmës. Madhëroja atë duke ngritur lart madhështinë e tij. Pa kjo është e vërteta. Ndërsa në ajetin 3 të surës Xhin është një dëshmi për së e xhinëve tash. Që thonë qoftë lartësuar madhëria e Zotit tonë, a i nuk ka zgjedhur as bashkëshorte, as fëmijë, do thonë. Mësimi i 8, i linduri nuk mund të jetë kur Zot apo krijues, as edhe një herë. Sepse i linduri është një krijesë nevojtare, e dobët, e pa aftë, e pa fuqishme, e cila ka nevojë për krijuesin gjithmonë. Dhe asnjëherë pra i lindurit apo krijesa nuk mund të jetë Zot. Dhe as krijues. Mësimi 10, askush dhe asgjë nuk i ngjason Allahut fuqiplot. Në surën Shura në ajetin 11 thuhet: Lejse kemith të hishej, wa hua samia ul basir. Asgjë nuk i shëmblen ati, nuk i njason ati për Allahut, a i dhe gjën të gjitha dhe i sheh të gjitha. Në vigjeratën 286 të prisit të besimtarve në Nehjul Balagha të Imam Aliut, a.s. thuhe. A i nuk ka lindur këndë, që të jetë edhe vet i lindur. Nuk është i lindur prej askujt, që të jetë i kufizuar. Nuk ka të ngjashëm me të, pra me Allahun, që të krasohet me kënd, me dikënd. Nuk mund të imaginohet asgjë, apo të ketë ngjashmëri me diçka, apo të jetë i barabart me dikënd. Kurrë në kurrë.
përsëri në fund atë temës do të përmend disa fjalë ose përshkrimin që i bën Imam Aliu alayhis salam në hutbën e parë të Nahjul Balagha se si e përshkruan Allahun fuqi plot. Imam Aliu alayhis salam thotë: Qof lavdruar Allahu, të cilit nuk ja përshkruan dot vlerat as një gojtar, sa do që tjetë retorik, sa do që tjetë letrar, nuk ja përshkruan dot vlerat krijuesit, të cilit s'mund t'ja numroj të mirat as një numrues, qoftë edhe numrues tani që janë elektronika, apo ku, kurrë në kurrës, as kush nuk arrin t'i numroj mirësi. Të Allah o thotë në Kur'an, e nëse do t'i numroni mirësi të Allahut, kur nuk do t'i përkufizoni ato dhe. Të cilit s'mund t'ja njohin kur hakun të drejten si që i takon njohja ata që përpiqen t'ja njohin të drejten. Dhe të cilin s'mund t'a kuptoj e t'a vlerësoj as një mendje e menquri, sa do e ndritur pra të jetë. Lëvduar qoftë ai, pra Allahu, për cilësit e të cilit nuk ka as një kufi, nuk bëhet as një përshkrim, nuk ekziston as një lëvdat e denjë sa duhet për të dhëmë. Nuk ekziston as një kohë fillimi dhe nuk është saktuar as një kohë mbarimi. Pra Allahu nuk ka as fillim, as fund. Ai, pra Allahu, i krijoi krijesat përmes fuqisë të tij, i lëshoi errat me mëshirën e tij dhe forsoi nëpërmjet shkëmbive mejdanin e tokës së tij. Pra ky është Allahu në përshkrimin e Imam Aliut alayhis salam. Pra këto ishin të dashur vëllezër dhe motra, mësimet që mësojmë nga sure Bekat, sure Ikhlas. Allahu na bëj për atyre që e lexojnë fjalën e tij dhe e zbatojnë jetën e përditshme. Allahu na ndriçoft jetën me dritën e Kuranit. Allah subhanahu wa taala u aplasoft dëshirat të gjithëve për hir të Kuranit. Allahu i ruaj. Ju begatoft, ju mirësoft, ju familje tuaja, kudo që t'jeni, insha Allah. Wassalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahu që ofshim i ju.